Partia Socialiste do të mbajë 3 ditë kongresin zgjedhor në Pallatin e Kongreseve, ku do të zgjidhen edhe anëtarët e rinj të Asamblesë Kombëtare. Punimet do të mbahen në 3 sesione. Në ditën e parë do ketë diskutime për barazinë gjinore me fokus promovimin e gruas. Me 29 shkurt do të përqendrohet në arritjet dhe sfidat e qeverisë, ndërsa në 1 mars kryefjala e kongresit do të jenë të rit. Më herët socialistët kanë mbajtur edhe zgjedhjet për kryetaret e Partisë Socialiste në Deg, të cilat në disa qytete kanë hasur në probleme. Vora dhe Shkodra janë ende pa kryetar partie, ndërkohë situata në kryeqendrën e Veriut është ende një situatë më të keqe për shkak se mungon edhe drejtuesi politik pas tërheqjes së Valdrin Pietrit. Ndërsa strukturat e Vorës ende nuk kanë rënë dakord për emrin që do drejtojë socialistët në këtë bashki. Nga kongresi zgjedhor do të dalë asambleja e re kombëtare dhe më pas do të jetë kjo strukturë që do zgjidh edhe kryesinë e Partisë Socialiste. Pas zgjedhjeve brenda saj, socialistët do të kenë gati ekipin me të cilin do shkojnë në zgjedhjet parlamentare. Pas kongresit, krye socialisti Edi Rama do të mendojë edhe për bashkitë të cilët kanë mbetur pa drejtuesë socialistëve. Nuk dihet ende se cili do jetë veprimi i kryeministit, pasi për të patur zgjedhje në Shkodër dhe në Vorë duhet një dekret i presidentit Meta, i cili nuk i njeh të zgjedhurit e 3 qershorit. Ndërkohë, nga ana tjetër, kreu i shtetit ndodhi një procedurë hetimore parlamentare për shkak të dekreteve për zgjedhjet lokale dhe për kushtetuesen. Konflikti institucional mes majorancës dhe presidentit pritet të marrë zgjidhje me 20 mars me opinionin përfundimtar të Komisionit të Venecias, por në përgjigje të qeverisë, një ditë pas përfundimit të kongresit, kreu i shtetit do të mbledh qytetarët në bulevardet ndëshmore të kombit kundër grushtit të shtetit, siç e ka quajtur vetë presidenti.